Biznesin e Shkodrën mbyll dyert tatimeve. Ky është realiteti me të cilën janë përballur gjatë kësaj të hënë inspektorët e drejtorisë të tatimeve në këtë rreth. Të dhënat paraprake flasin për 300 biznese të paliçensuara që operojnë vetëm në qytet, por drejtori i hetimit tatimor Palera thotë se në realitet numri është më i madh, por nuk është deklaruar. Ekziston një fenomen me 10 biznese kanë ulë të rabat dhe kanë nëllë aktivitetin për të shmangu këti aksionit. Ne do të vazhdojmë dhe në fond me qëllim që të zbatojt ligji dhe të gjithë subjetet të jenë të registruar në QKR dhe me vonë në drejtërinë e tatim taksave për të nështru tatimeve bazuar në ligjin për procedurat tatimore. Subjektet paleje nuk paralajmërohen, por sekuestrohen. Pra gjithë pasuria ekzistuese në subjekt ku ushtron aktivitetin paleje do të sekuestrohet. Qëllimi i këtyre aksioneve është shmangja e evazionit fiskal. Harta e shtrirjes së bizneseve debitore është nga qendra e Shkodrës deri në periferi, duke i shkaktuar kështu shtetit shqiptar një dëm të konsiderueshëm. Drejtoria e tatimeve ka paralajmëruar masa ndëshkimore dhe sipas tyre nuk do të ketë tolerime për asnjë subjekt, por ditët e para të punës po dëshmojnë se bizneset vijojnë të sfidojnë hapur shtetin.